Përshëndetje, jam Albërije Hadërgjonaj dhe kjo është intervista ime për After Party. Lumturi. Trurin. Këtu se di qatë them, jam pikante. 100 shok. Dashurit përjetëshme. 100 shok. Më kanë thyer. Të vërtetën e hidhur për fat keq, këshu kam qenë dhe këshu jam. Vetëm. Dhuratat edhe mbreti I pranon, kështu që është blerësim, sa do e vogël tjetë ajo dhuratë, është të bënd të busqeshësh pastaj, vjen busqeshja vetë. Ka edhe nga ata që janë të vërtet, por në përgjithësi dihet, showbizi është për fat keq fake në gjithë botën, jo vetëm tek ne. Sensin e humorit, sepse kur ke një humor të mirë do të thotë që ti je plotësuar dhe gjithçka vjen vetë. Unë kam miq të mirë që më kanë ndihmuar dhe kur jam rrëzuar shumë, kështu që miqt për mua janë të shenjtë. Kjo, çdo nëne po t'ja bësh këtë pyetje, do të thotë sikur ta ndash zemrën për gjysmë, nuk funksionon. Është një pyetje që s'kam përgjigje, njësoj. Burr për shtëpi. Sportive. Beatrix është ajo që dëgjon edhe ka zemrën dorë për këdo, se është e butë, Albani është racional shumë, është pak më decisiv në gjërat që thotë edhe bënë, e vështirë shumë, bobo, së di që të temë, të dy, nuk bënë. Beatrixa, është e butë shumë. Beatrixa, Alban, të dua. Emocional. Unë jam një grua që e dua shumë jetën, edhe nësa ajo puthje do t'ishte s'ka rëndësi puthje nga vajzat, nga I dashuri, nga nëna, në publik do doja t'i tregoja gjithë kujt se sa shumë ka rëndësi e I person në jetën time. Në pyu. Pak më intimitet. Jo, seksi, sigurisht ose asgjë. Më pëlqen shumë të vishem në shtratë. Liri, jam shpirti lirë. Oh my God! Faleminderit që ekzistoni, faleminderit që dëgjoni muzikën time. Gjithçka që bëj unë ndoshta her pas here dhe nuk jam ashtu siç duhet. Ju keni qenë gjithmonë ata që më keni pranuar. Faleminderit shumë. Ju dua.